edhe pse dikur ishin veshje për diçmërie e festash të punuara me motive kombëtare, sot i gjenë gjithnjë e moral. Samet Xhiberi është mjeshtri i fundit që merret me qepjen e veshjeve kombëtare, madje në gjithë Maqedoninë perëndimore. Qep shpesh edhe për teatrot e vendit si dhe ansamblin, por së fundmi thot se ka gjithnjë e më pak kërkesa, gjë që e bën këtë zanat të mos ketë levërdi. Me kine punu për ansamblin, për teatrin e... me teatrat minë, në mështon të to, Kosivar, Shkupit, këm patrast. Momentalisht nuk mund jetohet, momentalisht, se interesimi nuk është shumë i madhë. Xhiberi thot se tirqit bëhen nga leshi i përpunuar, por është shumë problem të gjendet, sepse nuk ka më njerës që e përpunojnë të njëjtin. Ky material, shka e shofëm, kja është lesh vetëm sa është prodhimi fabrikës, nuk është shumë lukë si ki tjetëri, kja është materiali vjetër. Se tash kjo me lëndë, më shumë e kërkojnë ketë. Aja është ki material, më shumë problem për të gjithë. Se tash më kuj kam betë dikuj, e kërkojmë në përkarton dhe në përfshatat e lipim, të gjink, se tash më askushi se punanat. Edhe pse Samet Xhiberi po shkon drejt pensionimit, halli kryesor është ai mungesës së pasardhësit të zanatit, pasi interesimi i të rive është zero. Po lok të to, Kostivar, Kërqov, kjo pjesë e maqenis përëndimore, jomi në i fundit, i vetmi edhe i fundit. Faktikisht ki zanat shkon ka vdekja, si me thonë. Unë e kom vazhdu për të më jese e mbas me veshët komtare. Se në betë askush nuk ishte në maqenim përëndimore, në unë e nisa vetëm për atë shkak ta një gjalli prapë. Si zanat,